Unë nuk di që sot në rendite ne të kemi zgjedhjet e Dibrës, se po të kemi zgjedhjet e Dibrës, dua t'i kujtoj ministres që kraun e majt e ka sot në burg, e vis berberin, atë që blinte vota derm-der në qarkun e Dibrës, kraun e djathtë tjetrin drejtorin e hetimeve ka kandidat për të shoqëruar të parin në burg, që gjithashtu blinte votat Edi Bramve në zgjedhjet lokale, që kështu ju lutem, lini këto diskutimet pa vlerë, përqëndrohemi te rendi ditës, se për zgjedhje e vota pastaj kalojmë te ato lekët që nga buxheti i shtetit shkonin te vizberberi dhe nga vizberberi te qytetarët e varfër të Dibrës.